European Commission, Ursula von der Leyen. Thank you very much. Thank you, dear Eddie, for the wonderful hospitality and your leadership at this summit. And thank you, Olaf, for the excellent cooperation in the preparation, but also during this summit. We're here in Tirana working on bringing the Western Balkans and the European Union closer. But at the same time, the eyes of the world are now on Israel and Palestine. And our minds too. There can be no justification for Hamas' heinous acts of terror, for the brutal slaughter of 1,400 people in Israel. In the face of this horror, Israel has the right to defend itself in line with humanitarian and international law. And right now, Palestinians in Gaza are in need of humanitarian help and aid. Palestinezët në Gaza kanë nevojë për ndihmë humanitare dhe për ndihmë. And this is why the Commission has announced to triple humanitarian aid for civilians in Gaza. Ja, pra, kjo është arsyeja sepse Komisioni Evropian ka akorduar 75 milion fonde ndihma për Gazën, që do të kalojnë nga Egjipti dhe fluturimi I parë do shkojë nga Egjipti. Sigurisht që ne do vijmë të punojmë me partnerët tanë në rajon dhe do të bashkëpunojmë. Last year I said that Albania at the helm, the Berlin process would be in good hands, and I was right. Vitin tjetër thash që Shqipëria dhe procesi do të jetë në duar të sigurta dhe kisha të drejtë. Ka qenë një samit I suksesshëm, por ka shumë për të bërë. Duhet të sjellim ekonomitë tona më afër dhe të nxisim shpejtësinë e kryerjes së reformave. Dhe ja, kjo është pra ajo që ne prezantuam planin e rritjes ekonomike. The Western Balkan economy still in this decade. It has 4 pillars. The first pillar of the plan is bringing the Western Balkans into the single market. Hapi parë është që të sjellim vendet e rajonit Ballkanit në një treg të përbashkët në disa prej fushave kryesore. Për t'ju dhënë disa shembuj, e-commerce, cashless payments, road transport, electricity, roaming, just to name a few. Janë pra disa fusha për të rritur bashkëpunimin, për të krijuar këtë treg të përbashkët. Nëse plotësohet pra ky treg I përbashkët, rritja e GDP-së së vendeve të Ballkanit Perëndimor do të rritet me 10%. 5 neighbors and partners their own markets. The third pillar is reforms. If we want to give access to the Western Shtylla e tretë janë reformat. single markets, of course there needs to be a level playing field, the same rules and standards. Në qoftë se do të ketë një treg përbashkët ekonomik, atëherë do të ketë edhe një mënyrë të përbashkët veprimi të reformave. Pra duhet të ketë të njëjtën mendësi. These reforms will also make the Western Balkans even more attractive. Këto reforma do t'i bëjnë vendet e Ballkanit Perëndimor më joshëse për investitorët evropian. Sot kemi një situatë ku ekonomia e Ballkanit Perëndimor ka një 35% të mesatarës Bashkimit Evropian, kështu që ka shumë për të bërë për të bashkuar dhe për të rritur ekonomitë e këtyre vendeve. Në qoftë se reformat plotësohen, atëherë do të ketë dhe rritje të fondeve të Bashkimit Evropian për investime. Ka një fond për 6 bilionësh, 2 janë fonde, por janë investime dhe reforma. Pra, fondet do të shpërndahen në bazë të reformave që secili shtet do të plotësojë dhe do të ndërmarrë.
Ju falenderoj të gjithëve, ka qenë një summit i shkëlqyer, duhet ecim shpejt dhe duhet ecim siç duhet.